C'est défauché. Po hyni në ditën e 4 të grevës së uris. Si ndjeni nga anashënit sore, ju dhe kolegët tuaja? Shumë e vështirë. Ja kam 4 ditë. Jeni vetë prezent. Unë bashkë me shoqjet e mia. Sa vjen gjendja e rëndohet. Me tension. Me alergji. Me marrje mensh. Jemi vetëm në pritje të përgjigjes. Po presim përgjigje në dy kemi me elementaret. Rrogat e prapambetura, rifillimi punës. Në vizitën që bëri mbrëm në Dark, Monika Kryemadhi, ju po huat se disa gra janë të sëmura me sëmundje të keqe. Pra bëhet fjalë për kancerin e gjinit. Po, është shumë e vërtet, shumë e drejt. Unë e thash me dhimbje atë që thash. Se shikoj vetë shoqet e mia dhe doja që me qenë se janë femra këto që na vinë nga qeveria kisha dëshirë ta zinin në gojë me qenë se është dhe muaj i dhimshëm. Pandaj pres një përgjigje që se se cila nga ne këtu ne nuk e dim ku jemi. Që të jepet një zgjidhje e shpejtë se po vuajm. Se nuk e thash kot. Më dhem shpirti që po e them. Për vete, për shoqet, për të gjithë. Kërkojmë zgjidhjen. Pra jeni të vendosura në po, kauzën. Po, as bet laf, unë me zi që ndroj. S'kam para së fëmijët, as e di vajzat. Nuk e di, nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Jeta jonë është e lidur me uzinën. Duam vetëm gjakun ton, djerëse, nuk kërkojmë asë dhe një gjë, dy gjera. Nuk kërkojmë lëmbosh, nuk kërkoj tifus në dorë gjep asë dhe njerit, të qeveris. Vetëm kaq, djerëse dhe gjakun tim. Si janë kaluat në burave? Me ujmë e sheqerë të rënatën, se më dhimë të koka nga aftoma që ka marë, s'po mbaj do të mezin me dorë, që i grusin në mrapa. Nga aftoma që kemi marë. Ambienti e shtirendë, unë jam alergjike, e vështirë, shumë e vështirë. Moza, më bremen e dhishme keni qenë në spital për ndihmë mjekësore. Po, kam qenë po fojë se gjusë me vdekur dje dhe kam bërë një buzëqeshje, më ka kapur kamera nga zori, nga pajiri, vetëm të shikoni familjarët, se u alarmuan. Me hipertension, e ftohu, me fenolen gjak jemi, pra ndaj i bëmë thirje në veçanti, ministres Balluku, nuk pas ka as shpirt, as ndje njërzore, është femër, është motër, është shoqe, ta marri si të doj. Është e vetme që mund të vitë në epi një përgjigje dhe krye ministri, primarje për ne janë lekët. Në epi lekët dhe nuk doam gjë tjetër. Pasaj rifillimi punës është dore dytë. Në rrathë parë doam lekët. Dhe nuk na bind, nuk na komplementon do të asnje që të thot as për të dalë nga greva, as do të japim lekët dhe do dini të na përçajnë fare. Të vdekura dalin që këtej. Vetëm të vdekura. Nuk e kishim vend në këtu sotne, do të ishim në shtëpi. Jemi të detyruara, vetëm për vukën e gojës. Kjo na ka detyruar të marim këtë akt ekstrem, që po e vuaj me shpirt, sepse na ka vajtur thika në heshtër, vetëm nga mashtrimet. Nuk kam shumë të themë.